Shqipëria ka nivelin më të lartë të çmimit të mishit në rajon, por edhe në disa vende të Bashkimit Evropian. Duke ju referuar të dhënave të publikuara nga Eurostat, sipas paritetit të fuqisë blerëse, çmimi i mishit në vendin tonë ka shënuar një indeks prej 71 nga 67.4 të mesatares europiane që ishte një vit më parë duke renditur në krye të listës për sa i përket çmimit të tij sipas fuqisë blerëse. Në qendrat e tregtimit të këtij produkti në Durrës, çmimi për 1 kg mish viçi varion nga 800 deri në 1200 lekë të ri. Një shifër tepër e lartë për qytetarët. A është i shtrenjtë çmimi i mishit në Shqipëri? Shumë. Në rrogat që marrim, sidomos në pensionistët një herë, shumë. Ju e konsumoni gjatë një? Ne konsumojmë se kemi nevojë. Gjellën se bëjmë do të pa mish. Mjekët na thonë mos e hani, se jemi moshë vjetër, hani pula, po na pritin mish apo perime gjatë një? Jo, perime, po pa mish nuk i bëj. Ktu ke ne? S'flitet me gojër birë, aq shtrejnë sa se beson në jashtë flasë. Merdi djali dhe tha, o, ma tha, atje tha me kaq sa merni ju këtu, tha ne, ha një javë. Në nësparme, edhe kur e merë, tjep kockën, nuk tjep atë të mirën, kur, se duhet marrë shumë. Për neve një shtrejndesh, një shumë një shtrejndesh, për neve sepse ne aq marim pensionin, 150.000 lekë në më të vjetra. A mund të konsumohet gjithë një muaj? Dalin për të ardhur? Nuk dalin, vetëm me qofse kemi jashtë fëmijë që na ndihmojnë, se nuk dalin 150, unë jam dy veta, gruaja merr 45.000 lekë të vjetra, kupton? 4500. Unë marr 15.000, çfarë bëjmë me 19.000 neve? Ja, kështu që nuk dalin. Shumë i shtrenjt. Shumë. Çe diskuton? Shtrenjt janë gjitha. Pensionist. Po ne pensionistët janë shumë shtrenjt. Po mund të konsumohet brenda një muaj mishi? A dalin të ardhurat? S'dali fare. Nuk kam dot dy javë. I shtrenjt është. 8.000 lek. A del për të konsumuar brenda muajit? Hajde ma. Shtyhemi. Sa do bëjmë? I ka qofshin. Ajo që bie në sy nga të dhënat është se përsa i përket çmimit të mishit, Mali renditet vendi më i lirë në Bashkimin Evropian dhe në rajon, duke u ndjekur nga Maqedonia e Veriut, Serbia dhe Bosnia. Çmimi i naftës nuk është i vetmi që na dallon nga shtetet e tjera. Ne nuk kemi konkurrent edhe për çmimin e shumë produkteve të tjerë, por nga shtrenjtësia, midis të cilëve edhe mishit.